Gjermania është rënditur nga rasti i vrasjes së një vajze 12 vjeçare. Hetimet kanë treguar se vrasjen e 12 vjeçares, e quajtur Louise, e kanë kryer dy shoqet e saj me moshë 12 dhe 13 vjeç. Por ndërsa hetimet vazhdojnë, detajet e reja kanë dalë në dritë. Adoleshentet e mbrapshta që vranë barbarisht shoqin e tyre të klasës, më pas postonin video duke kërcyer në TikTok në rastin që po shokon Gjermaninë. Videot shokuese në rrjetet sociale dolën në dritë pas kërkimeve të rrjetit Welt, që tha se ato ishin postuar ditën e vrasjes së viktimës. Dy vrasëset me moshë 12 dhe 13 vjeç në videon e tyre gjithashtu luteshin për ndihmë në gjetjen e Louise pasi e ndjera ishte zhdukur pas ditën e të shtunës. Është e qartë tashmë se Louise u vra nga dy shoqet e klasës për hakmarrje, pasi kishte treguar një të rrituri se ngacmoi e bullizoi prej tyre prej muajsh. Louise u zhduk të shtunën pasdite, pasi takoi shoqen e saj 13 vjeçare rreth 2 kilometra larg shtëpisë së saj. Më vonë atë ditë, një tjetër vajzë 12 vjeçare u bashkua me treshen dhe bashkë shkuan drejt një parku pyjor, ku Louise ishte goditur 10 herë me thikë në ngjarjen që ka shokuar Gjermaninë.